Mirëmëngjes Emir Sejel, e ndëruar. Mirëmëngjes Kaltrino, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kemi sot në studio. Po hi direkt e tema, do me thonë është një farë trendi vitaminës D, nuk është që e kemi komentu shumë komë për para. Qka është më sakt vitamina D, për qka i duhet organizmit, doktoresh? Vitamina D është më sakt me përcaktu hormon, që në popullin ton, jo vetëm të kne, po dhe në botë, nuk është që njihet si hormon, po si pjese spektrit vitaminave, po e përcaktoj ose po e theksoj se është hormon jo për t'i dhënë më shumë rëndësi, po pse është ashtu, dhe për ta përcaktu gjithashtu që veprimi saj është jashtëzakonisht i rëndësishëm në organizmin tonë. Kjo do të thotë që mungesa saj, kësaj vitamine mundet me u pasu, pastaj me ankesat të ndryshme, me shenja, smundjes, po ashtu dhe kur kjo është jashtëzakonisht e thellë, tek fëmijët njihet si smundja rahitisit, shtrembrimit të kockave, zbutjes së kockave, ndërsa tek të rriturit osteomalacioni. Edhe nuk është që shtrembrohen, sepse është kocka ndryshe tek të rriturit, mundet më shtrembru gjithashtu, mirë po nuk është karakteristik vetëm ajo shtrembrimi, po një mori ankesash dhe komplikime të cilat munden edhe me bojetën ma të fështirë. Do të flasim më detajisht për këto pjesët që rizikohet organizmi në disa raste, kur është munges e madhe vitaminës D në organizëm, po qka shkakton mungesën e kësaj vitamine, doktor? Vitamina D, inicimin e kryimit nga trupi jone ka nga rezet e djelet, varet nga rezet e djelet. Do me thonë, bin 90% sintetizimi saj varet nga rezet e djelet. 5% varet nga ushqimet cilat kanë vitamin D. E këtu i kemi produktet e qumshtit, produktet, do me thonë, nga peshku, ose gjalesa tjera që rrite në det, mirë po mas shumë ti nga peshku. Krejt kjo është 5%, ndërsa 90% që ashtu është, që edhe në popull nuk është që e dinë dhe mendoj që po të marin lang peshku omega, zakonisht e nga trojnë me omega, që është krejt diçka tjetër, mendojnë që do të apërmirsoj nivelin e vitaminës dhe. Në fakt është vetëm djelë. Tash, kur jemi tek djele, dermatologët nga kundërshtojmë përshkak të rezikut nga kanceri i lëkurës, mirë po rekomandimi i komunitetit e endokrinologëve, i shoqatave profesionale që miren me këtë problematik, është që koha më e përshtatshme për të marrë reze djele është mes orës 10:30 deri në orën 1, atëherë kur rezet e djelit munden më konsideru në pikën e zenitit dhe depërtojnë direkt në lëkur, po, 20 minuta deri në gjysëm ore. Kjo në kohën, me faktikisht, e personat që kanë munges të vitaminës D, edhe për personat tjerë diku 15 minuta 20. Shka do të të që në kohën që ne jemi në pun të gjithë, është mirë që ta shudzojmë rezet e djelit këtu përshemull në abë me pas shumë a shumë karika, dhe kopshti që e keni edhe me dalë me marë reze djeli me pi kafen, jo më renda, po me marë jashtë. Në ndërko ju veç organizmi fillon me kriju vitaminën D. Nuk është qudi kur ne jashtë shojim popujt e ndryshëm që në pashet të mdha ullen edhe jonë direkt me djelin. Në atë kohë edhe pushojnë edhe marrin rezë djelin në mënyrë që të trupi ta sintetizojnë këtë hormon shumë të rëndësishëm. A mundet këtë rrasë në falë, doktorish, me përthith këtë vitamin nëse veç përdorim krema mbrojtës një faktor? Jo, absolutisht jo, sepse nëse përdorim krem UV protection, mbrojtës ndaj rezëve ultraviolete betë djelit, atëherë nuk mundeme ta sintetizojmë, sepse këthehen rezët nuk deportojnë, në mënyrë që pastaj lëkura, këtë krijim të këti pre-vitaminet a dërgojnë mëlqi dhe në vesh ka ty ku finalizohet dhe bëhet aktive. Aktive si që e marim edhe me suplemente ose tableta, kapsula ose solucione vajore që e marim të gatshme vitaminën dhe në kohën që ne e mjekojmë. Pra, trupi jo ne sintetizon deri në formën aktive të gatshme, pastaj për ta luajtur rolin në qelizat të ndryshme të trupit dhe organe të cilat janë të varura nga kjo hormon. E për ta ilustruar më mirë, dhe më thonë veprimi
këti hormoni është mas shumë të në kocka dhe në muskoj. Tek fëmit mas shumë të shihet rëndësia e saj, mirë po tek ne edhe si popull nuk ja dim shumë rëndësin, krejt vonë dhe të vitëshin e fundit është bo kjo revolucion, edhe në botë edhe tek ne. Dhe më thonë rëndësia pse vitamina D është ka që rëndësishme dhe sa shumë ka tash në tregë suplemente, mjek të shkrujnë, mirë po prap edhe aty do të ndalemi që jo edhe aqë mire trajtojnë. Edhe për me ilustru, tek fëmit faktikisht kur mungon vitamina D, atër edhe kalciumi nuk është në organizëm, edhe që ka ndodhë, mirët rezorbohet kocka për me mbajt kalciumin. E kalciumi, mas mirë ti ilustrohet për shumë kontraktim të muskujve, në forcin e kockave, në mirë mbajtje në dhëmbëve, keni ndëgju nana që ju prishën dhëmbët gjatë shtatë zanis, kjo ndodhë për shkakt mungesës që e kanë vitaminas D, edhe kalciumi mirët për me kryu kockat e bebit nga dhëmbët, nga kockat. Edhe na nuk muj me vrejt se trupi është i rritur, do më thënë i fort, edhe nuk muj me vrejt dhimbjen e kockave, po lodhjen shumë. Shemull, kam plët paciente kryesisht të rej, po dhe moshat e shtyme, po dhe të rej që punojnë gjithë ditën, ka dëndë dhe torës dalin fare prej zyres, ose dalin shpejt një cigare, një kafe, edhe tanë kohën mrenda, kur vinë me vlera jashtë zakonisht ullura. Do të flasim e për simptomet, i përmende, doktorish, disa suplemente që përdorën këtë rasta për ndim për të arritur vlerën e vitaminës D në organizëm. A ka raste kur nuk përthitët nga organizmi? Ka raste. Jo, në raste të rala, është smundja e celiakis, është smundja autoimune, e cila është intolerante ndaj glutenit. Ai organizëm nuk e banë do të ushqimin që miret nga gruri me gluten. Dhe që ka ndodhë në ndërko që nuk e din pacienti që ka intolerancën ndaj glutenit apo smundjen e celiakis, krejt vilet e zorve ku përthithet ushqimi rafshohen. Edhe ashtu që shmire të ushqimi një pjesë krejt e vogël, minimale mundet mu përthith. Këta fillojnë me hum peshën, me pas fryrje të barkut, me qeni jo shumë mirë në përgjësi, edhe me pas lodhjen ekstreme, anemine plot problemet tjera në ndërko, edhe mos përthithjen e vitaminës dhe që e marin me suplemente. Ose me ushqime, edhe kur kombinohet edhe kjo me mos daljen në djel, atere, do më thonë, mundet mos më përthithjen këto raste, se kom pas edhe një rast cilin edhe e kom publiku, në këtë rast vitaminën D ka marin intramuskular. Dirisa është hek shkaku i smundjes, dhe më thonë, dirisa është rigeneru mukoza e lukthit dhe zorve që e bën përthithje në ushqimit të ndërko dhe des, edhe pastaj ka vazhdu trajtimi me peros, ose nga... A është i lehtë diagnostikimi në këtë rast? A për celiaki shumë i lehtë, për vitamin D shumë i lehtë. Mi afton me shku të mjeku edhe mi tregu simptomat edhe mi pas një marje gjaku edhe me vërtetu. Këtu pastaj, duhet me pas shumë kujdes, sepse jo të gjitha mungesat e vitaminave D trajtohen njëjtë. Për shembol, normalisht, mësim bas organizatës botërore të shëndetsis, 90 nanogram, quhet munges e serioze, më thonë e vitaminës D, që fillon me këto problemet kockore, muskulare, e mos të flasim, du më thonë, të organeve të tjera, të cilat nuk janë shumë në popull të njoftuna, po ashtu dhe në komunitetin mjekësor. Këtu do të ndalem pak më vonë me një prezentim që kam pas fundit në Sarajev, efektet të tjera, jashtë atyre klasike, du më thonë në zemër, në plot organet të tjera. Dhe të mundi është? Po, për kresht për vitaminës D. Edhe, du më thonë, duhet me pas parasysh mas pari diagnostikimin, a është nivelli i ullë të shumë i vitaminës D, a është mesatar insuficient, dhe më thonë do një ko pak më të shkurëtër të trajtimit, dhe në qoftë se nivelli është normal, prap duhet me pas parasysh me eduku pacientin, mi dhonë informacion që gjatë kohës vjeshtës edhe dimrit je i reziku me pas edhe më shumë munges dhe ankesa, atëre në shumicën e rasteve neve që i përgaditim gjatë kohës që vjenë koha që s'ka më djel, duhet mërë një suplemente deri në pranverë. E kjo kulturë është tek popujt të ndryshme. Ne kemi shumë të huaj që vinë edhe në marin konsultat tona, në ambulantat tona, po ata vinë
me suplemente dhe qiqesin edhe do më thoni, kanë këtë informacion. Kështu duhet jemi edhe ne, sidomos në tek pacient, tek klientat ose tek njerëzit, sepse jo do mos dosh pacient, duhet me pas parasysh që janë të rizikum edhe gjithmonë me qenë sa ma shumë kontakt me djelin. Djeli është papare, edhe me shumësu. Shpenzoni paro. Sa jo, sigurisht ju kujtohet normal të gjithve që ndeti ku shkojme imi shumë atë disponup. Ajo tregon që vitamin D kemi me bullëk, edhe kjo ndikon pastaj në sekretimin e hormoneve tjera, të lumëturis, të serotonina atjera, endorfinat të ndryshme, cilat e bëjnë jetën matë mirë, botën matë mirë, që që me shrydzu djelen sa ma shumë. Të flasim pak për simptomat, doktoresh, të them në e përmende fazat të ndryshme, nivellet të ndryshme të vitamines D në organizëm, a mundemi pak mi klasifiku simptomat në varsisht për nivellet që e kemi? Në rastet, kur ka munges të rënd vitamines D, atëre pacientat e kanë vështirësi edhe për me ecë. Ne kemi pacienta kur hynë, qysh kur hynë ndirë, do më thonë shiet, më spari, pamja, si mjek me njerë fillojmë në të analizën tonë, kom pas pacienta me ostomalacion tronë që s'ka mundas me ecë që si duhet, është ecë e patet, lëkundjes. Kjo ndodhë për shkak të kontraktimit apo të kurjes jo të mirë të muskujve të komplikut, pjesës legenit. Mas shumë ti që aty shiet mungesa, jënë muskuj që janë kryesor për ecë.